mundësin që të takoj ambasadorën amerikane, fill pas këti takimi, patëm një takim diku rreth orës 4 tek Hotel Rogner, dhe sa po kishte mbyllur këtë takimin me ambasadorët tek Selia Partis Demokratike, dhe pa dyshim që situata është shqetësuese, dhe roli tyre është i rëndësishëm vetëm për faktin që politikanët shqiptarë kanë humbur besueshmërinë tek qytetarët. Dhe roli tyre është deri diku i imponuar, sepse Shqipëria është një vend strategjik, është një vend i cili i duhet perëndimit dhe në këtë aspekt ata mundohen në të gjitha mënyrat për të shtyrë reforma përpara dhe për të patur njerëz të duhur që të krijojnë besueshmërinë tek qytetarët në mënyrë që ata të zgjidhen të jenë të ndenjë. Pra mos të kemi njerëz të cilët kanë qenë në 30 vite në ato pozicion. Që është i begat, që është i fuqishëm, që ka demokraci, këtë kemi dëgjuar që artikulohet shpesh. Pra imponimi i tyre në politikën shqiptare vjen si rrjedhoi e sjelljes së politikanëve në Shqipëri që janë shumë të korruptuar dhe nuk ndodh vetëm në Shqipëri, ndodh edhe në Ballkan, po këtu është shumë e theksuar, sepse nuk ka hapësirë, siç e pat edhe vet, është gati e pamundur ta thyesh establishmentin dhe të bësh të kesh hapësirën ku ti të çash, sepse nuk të lën pra në terren. Nuk të lën, është ke jo vetëm ata si individ që janë forcuar nga ana ekonomike, por janë të lidhur edhe me krimin organizuar, janë të lidhur me shumë gjëra të tjera të cilën e bën gati të pamundur garën në teren që për dikë tjetër që do të fitojë dhe do të bëhet pjesë pra e parlamentit. Që dërgëmtarët janë një farë mënyrë të detyruar që të ndërhyjnë edhe më shumë se sa do të ishte normale për shkak se kjo është situata tek ne. Për të hapur pikërisht, sepse është e zgjatur, nëse në vendet e tjera, ja hajde marrim për shembull si shembull Maqedoninë e Veriut. Zaevi dha dorëheqje në momentin dhe për herë të dytë. Ai dha dorëheqje në momentin që humbi zgjedhjet. Pra, një sjellje tet demokratike. Shikojmë Kosovën, po ashtu. Pat një korrektim të leadershipit. Pse ndodhi kjo? Sepse ishin të pakënaqur me kryeministën e mëparshëm. Pra, ka një lloj rotacioni, po, ka një lloj ndryshimi. Pra, populli del, voton dhe e ndëshkon atë që nuk sillet mirë apo nuk është. Pra, çfarë nuk kishte ndodhur ndonjëherë që të fitojë mandati i tretë? Çfarë ndodhi në këtë rast? Pra, ishin një sër faktorësh, por një nga faktorët kryesor është pikërisht kulmi që ka ardhur prej faktit që të gjithë këta që aktorë të politikës shqiptare kanë 30 vite që kanë forcuar postet dhe nuk lejnë absolutisht qytetarin të fuqizohet dhe të zgjedhë ata njerëz të cilët e përfaqësojnë ndenjësisht në parlamentin shqiptar. Çfarë tha ambasadori për takimin me zotin Bashë? Ishte ai një takim për ta mbështetur zotin Bashë një farsoj? Pra, edhe në këto kushte, unë ju kujtoj këtë që zoti Basha ka patur një sjellje që nuk ka qenë gjithmonë në përputhje me mendimet e ambasadorëve. Pra, sjellja e tij ka qenë deri diku hipokrite, sepse ai ka qenë kundër ambasadës amerikane në momentin kur lanë mandatet. Pra nuk ndoj që këshillën. Nuk e ndoj që këshillën, sepse ishte një gjë që nuk kam qenë vetëm unë personin që kam marrë telefonatën prej tyre që mos e bëj këtë gjë, ose mos e bëj në kuptimin këshillues, sepse absolutisht ata nuk mund të themi, por të shprehen në këtë lloj mënyre, padyshim që në fund të ditës është në dorën tënde, por ishte një event shumë i madh. Ndoshta tani harrohet, por në atë kohë, po të kujtosh, domethënë krijimi një precedenti të tillë ishte shumë i rrezikshëm. Pra mënyra se si u përdor mandati si leck që nuk na intereson fare se kush na ka votuar, që ne thjesht ulemi dy koka dhe marrim vendime për gjithë popullin dhe nuk e bëjmë për gjithë demokratët, për gjithë ata që na kanë besuar dhe japin fytyrën më të shumtuar të opozitës të qoftë në rajon por edhe në të gjithë botën dhe kjo ishte e pa precedentë njëherë dhe fakti që ata e morën dhe nuk e menduan dy herë që kjo lloj sjellje ishte një sjellje e shumtuar për ta në përputhje me vlera dhe parimet perëndimore, mendoj që tani nuk mund të fshihet mas ambasadorëve ose zonjës Kim. Pra mënyrën se si ai e justifikon veten është deri diku patetike.